Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, kaftuar në takim Ministrin e Mbrojtjes, Ejup Maqedonci dhe Komandantin e Forcës e Siguris, Bashkim Jashari, për ta diskutuar qështjen e furnizimit me ushqim të pjestarëve të fësëkës. Këshiltari për media, Bekim Kupina, i ka thënë në rëtëkës se Presidentja Osmani, po e për me shqetsim situatën e kryuar ditët e fundit, sa i përket furnizimit me ushqim të ushtarëve të fësëkës, si pas ti. Presidentja angazhohet brenda kompetencave të saj në funksion të zgjidhjes e problemit të shfaqur që ndikon pashmang shumë në operacionalitetin e fsk procesin zhvillimor të saj, imajin dhe integritetin institucional. Kupina ka bërë të ditur se Osmani ka kohë që angazhohet për një program kombëtar 7 pikësh për fsk që përfshin pagesat jashtorari, sigurimin shëndetsor, deri e ushqimi e banimi. Reagime ndaj furnizimit me ushqim të fësëkës ka bërë dhe kryetari i pëdëkës Memli me Krasnici. A i ka shkruar se qeveria moti ka abstenuar nga obligimet e sa i karshi ushtarëve tanë. Si pas ti, kjo qeveri, për të disatën her po e dëshmondë se ushtrin e do vetëm për propagandë dhe fotografi, e nuk i intereson as pak mirqenja dhe shëndeti i vajzave dhe djemve që me përkushtimi shërbenjë ditë dhe natë atë dheot. Ai ka paralajmruar së alarmante. E ka quajtur në nënkryetari lëdëkës Anton Quni mënyrën e ushqimit të forësave të sigurisë të Kosovës. Situata nuk është që është një qështje e vonesave në ushqim. është një qështje shëndeti, sigurije dhe gadishmerije operative. Ushtare të anë përbavën me rëzikon real të helmimit nga ushqimi dhe infekcioneve për shkak të kushteve sanitare dhe shërbimeve të pacëndrushme ushqimore. Kjo sitat duhet të ishte përëndaluarë. Në reagimin e ti, kryetari AKS, Ramush Haradinaj, ka deklaruar se goditjet e qeveris kurti kundër u janë krejtësisht të qëllimshme e asesi të rastësishme. Si pas ti, përgjëtësia në këtë nuk është vetëm politike, por gjithashtu edhe penale e kombëtare. Ministria e mbrojtjes në reagimin e së premtes, ka sëqaruar se kjo problem do të zgjidhet, sa po të mbyllet konkursi për pranimin e stafit profesional vetanak. Konkurs kjo që është hapur dhe gjdo procedurë do të përfundoj në afat prej 25 ditësh.